Autoritetet e shëndetit publik në Shqipëri vazhdojnë të njoftojnë për shtimin e rasteve të prekurve me COVID-19, si dhe numrin e personave që kanë humbur jetën në betejën me virusin. Punojësja sociale Toni Laçela thosë pavarësisht paralajmërimeve të institucioneve për rrezikun e lartë të infektimit, qytetarët po e minimizojnë atë, kjo edhe për shkak të ankthit dhe stresit që kanë përjetuar gjatë gati 3 muajve në izolim të plot. E minimizojnë situatën, tu i thonë që ndoshta nuk është një situatë kaqëron, pra atë ankthin, stresin që janë tu i përjetu për shkak të kësaj pandemie, për shkak të kësaj situate, e minimizojnë këtë mënyrë tu i bëjnë të kundërtën, pra me një reagim të kundërt që në këtë rast është tu i dalë, tu i frekuentua ato vendet e cilat kanë grupime të mëdha njerëzve dhe në këtë mënyrë manifestohet me një mënyrë tjetër, pra sepse normalisht njerëzit këtë frikë e shfaqin një formë tjetër. Të i bëhet të kundërtën e saj, pra sepse sigurisht frika është, por thjesht manifestohet në një mënyrë tjetër. Për psikologun Fation Taipi, me heqjen e masave kufizuese, qytetarët nuk ishin të qartë se si duhej vepruar. Kësaj u shtuan edhe informacione shpeshherë kontradiktore në lidhje me pandeminë, rrugët e përhapjes së virusit, rrezikshmërinë e tij, apo nevojën e përdorimit apo jo të maskave, që ka ndikuar në mos respektimin e masave mbrojtëse, si dhe nevojën për të patur një lloj lirie, e cila thot psikologu Taipi, në fakt është e pashëndetshme. Duhet të bëjmë një lloj diferencë që a kemi frikë nga infektimi i virusit apo kemi frikë nga mos respektimi i masave sepse do dënohen ose do zgjobiten nga situacionet shëndetësore dhe shtetërore. Pra njerëzit duhet kuptojnë që virusi është një diçka konkrete, infektimi është i mundshëm, edhe të kalojnë mirëqenien shëndetësore në planin e parë. Ajo që shikohet në rrugë, thot punojësja sociale Toni Laçela, është fakti se qytetarët po shkojnë drejt grupimeve duke minimizuar rrezikun e infektimit nga COVID-19. Njerëzit janë të shku prap drejt grupimeve dhe flas për tona grup moshat. Edhe pse e shohim që ka të prekun edhe të ri, pra sepse rreziku në fillim ishte më shumë i fokusuar ndoshta tek mosha e tretë, tek më shumë për ata që ndoshta ishim të i thonë që duhet më pas më shumë ndërgjecimin, që duhet më kujdes edhe më marr masat mbrojtëse. Por tendenca që ne po shohim edhe të prekunit janë edhe të tashmë, por edhe prej të rive nuk është se kena një energjisim i cili shkon drejt të kujdesunit edhe të pasunit mbrojtje prandaj virusit. Psikologu Taipi thotë se përveç mirëqenies fizike dhe asaj psikologjike, qytetarët është e nevojshme të ndërgjegjësohen për të respektuar edhe ndërveprimin social si pjesë e komunitetit ku ata jetojnë. Rujtja e distancës fizike ose respektimi i masave mund të ndikojnë në përmirësimin e mirëqenies sociale. Sepse në qësë e ne bërë në shkak për infektimin e dikujt të afrëm ose dikujt tjetër, ne kena prish një komponent jetës tonë, që njës tonë, që është nërveprimi social. Për hatër të këti komponenti transishëm që ka jeta njërzora dhe që kena ne si njërës, është që ta respektojmë këtë komponent dhe jo të bëjmë paradoksalën, pra që socializohemi shumë, nërko që kjo socializim mund tjetë i rezikshëm, edhe është i rezikshëm si mas studimeve dhe orientimeve që japin institucionet e shëndetit publik. Pavarësisht masave shtrënguese të ndërmarra nga institucionet shtetërore si Ministria e Shëndetësisë apo Policia e Shtetit, psikologu Taipi dhe punojësja sociale Qela thonë se ndërgjegjësimi i qytetarëve është rruga më e mirë për parandalimin e shtimit të rasteve të prekurve me COVID-19. Për Zërin e Amerikës nga Shkodra, Pëllumsulo.